Reagimet e Ministrisë së Shëndetësisë ndaj dhunës së ushtruar tek mjekët e spitaleve Tiranë dhe Durrës, Sindikata e Shëndetësisë në Shkodër i sheh si qëndrime me dy standarde. Në Shkodër ka patur disa raste kur mjekë të ndryshëm janë dhunuar nga pacientët apo të afërm të sëmurëve, por që Ministria në asnjë rast nuk ka reaguar. Një pjesë e reagimeve të pacientëve për bluzat e bardha vinë si pasojë reformave të ministrisë, si dhe mungesës së ilaçeve. Është disa ta herë kjo gjë si ka ndodhur në spitalin e Shkodrës dhe nuk është marrë asë edhe një mas për asë kërken, si ka vepru në njërë pa drejt me mjekët ose me personelin shnetësor në spitalin e Shkodrës. Duhet me ndodhë se s'ban diqa në Tiranë ose në spitalet e qyteteve të maja, ku ata i majnë gjithmonë si të nënës, kurse spitali jo, në spitali njërkës faktikisht për Ministrinë e Shëndetësisë. Kja gjë po shifet dhe të aktet e lunës, që nuk kanë marrë masa, po shifet dhe të mungesat e te i skajshme që ka spitali e Rinal Shkodër, ku këto mungesa pasqyrohen edhe me lunë kundrejt bluzave të bardha, për arsye se pacientat e spitali Shkodrës po blen po thuj se 80% të medikamenteve që është e nevojshme për kurimin e tyre. Dhe normalisht këto pacienta do të vinë, do të shfryn me lunë kundrejt bluzave të bardha. Nisur nga lajmi dhënë disa ditë më parë në TV1 Channel për mungesën e ndërhyrjeve hemodinamike, Kaceri thotë se kjo është vërtet, por bllokimi i koronarës sipas tij nuk vjen si mungese e materialeve, por si pasojë specialistit, i cili nuk është në spital. Nuk janë realizuar për mungesën e mjekëve që ka, dhe kjo mungesë mjekësh duhet lehet a pastafat për me nullë kja gjanë spitalin e Shkodrës, si të fornizohen spitalet private ku vetë menagjohen vetë prej qeveritarve dhe popullit Shkodrës dhe këtyn e skamnorve po ju marrin miliona lekë borxh, kështu po marrin miliona lekë borxh për me kry ekzaminimet në për spitalet private ku vetë kryeministri ka ardhë dhe ka inauguru koronarografin si një procedur ku na e kena vlerësu me nota maksimale si sindikat për arsye se do të kryjnë nevojat e 1.300.000 banorëve që ka qyteti Shkodrës dhe që kanë pru fondi për aty. Janë bërë shumë koronare, po tesh për muajin e fundit absolutisht nuk është bërë asnjë. Këtë neglizhencë të spitalit rajonal Shkodër, sindikata e lidh me favorët që Ministria e Shëndetësisë i bën spitaleve private.